Pas ditës së shtunës do tjetë dita e sfidës së Ramush Haradinajt, i cili do e sprovoj më në fund vetën në votat e deputetëve për të marë postin e kryeministrit të Kosovës. Pritet mbajtja seancës së parë të legjislaturës së 6, në të cilën do të votohet kryeministri dhe rrjedhimisht kabineti i tij qeveritar. Por vendosja e kësaj seance për të shtunën lidhet me mos sigurinë e votave edhe të listës serbe. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli ka thënë se presin që të shtunën të shpaloset programi qeveritar i Haradinajt. Pres shumë shpejt, do thotë orientimisht ditën e shtunën do ta kemi seancën e konstituimit edhe të qeverisë së Republikës Kosovës. Edhe Enver Hoxhaj nga Partia Demokratike e Kosovës ka thënë se të shtunën do të zgjidhet kryeministri, por ka thënë se vendimi që seanca të mbahet të shtunën dhe jo më herët nuk lidhet me kushtet e listës serbe për konsultime të mëtutjeshme me Beogradin zyrtar. Nuk ka këtu dritë gjelbër të ndonjë kryeqyteti tjetër, për këtë vend dritën e gjelbër e ka dhënë dhe do t'jep çdo herë Washingtoni dhe Bruxelles. Por zyrtar të listës serbe në deklarimin për media kanë thënë se ata do të udhtojnë nesër për në Beograd dhe atje do të konsultohen me Aleksandar Vučić dhe Marko Đuričin dhe se pa konsultimin e tyre nuk marrin asnjë vendim. Kur është në pyetje kryetari i kuvendit të Kosovës, kemi arritur marrëveshje, kur është në pyetje formimi organeve të kuvendit, por eventualisht për hapat e ardhshëm politik do të vendosim pasi që të kemi konsultime me presidentin Aleksandar Vučić dhe koordinatorin Marko Đurić. Pas kësaj marrim vendimin për hyrjen eventuale të listës serbe në qeveri. Dua t'i porosis të gjithë qytetarët, para së gjithash serbët dhe jo shqiptarët, ne do të vazhdojmë të luftojmë për avancimin e pozitës së tyre në këto hapësira dhe këta hapa politik flasin për këtë. Emilajm Zeka nga Nisma për Kosovën ka thënë se konsultimet e listës serbe me Beogradin janë krejtë të natyrshme, njëjtë si kurse liderët kosovar konsultohen me Edi Ramën. Për mua është shumë normale që lista serbe udhëton me Beograd, pasi që edhe ne konsultohemi me Edi Ramën, edhe liderët politikë në Maqedoni konsultohen me Tiranën, dhe këtu duhet me i pon të ardhme neve si procese shumë normale. Dje gjatë ditës ishë zhvilluar një takim maratonik në mes të përfaqësuesve të PAN-it, AKR-s dhe listës serbe, në të cilën ishte diskutuar mundësia që Ministria e Bujqësisë t'i jepë listës serbe.